Rreth 82 kg lëndë narkotike e kanabisativa është sekuestruar këtë të mërkurë në tre operacione në Vlorë, Gjirokastër dhe në Durrës. Sasia e pare drogës u gjetë në banesën e 53 vjeçarit Bujar Nushaj në Vlorë. Ai u shpall në kërkim nga policia pasi akuzohet për dhunë në familje. Por gjatë kontrollit, agentët i zbuluan në shtëpi edhe rreth 26 kg hashish. Në Durrës, policia sekuestroi 32 kg kanabis, ndërsa shpalli në kërkim posëduesin e tij. Droga u gjetë gjatë kontrollit të ushtruar në një dyqan në gjendje jo funksionale në qytetin Bregdetar. Uniformat blu thanë se 41 vjeçari i shpallur në kërkim është dhe pronari i dyqanit ku u gjetë droga. Rasti i tretë u regjistruan Gjirokastër ku u kapën rreth 24 kg kanabis në Memalia dhe Kakavi, ndërsa shpallur në kërkim një 25 vjeçar. Lënda narkotike ishte e fshehur në automjetin e Teriut. Pas sirrjes nga policia për të ndaluar, ai ishte larguar me shpejtësi, ndërsa hodhi në rrugë dy thas plasmasi me drogë. Ai ka braktisur më pas automjetin në fshatin Krahës, duke i shpëtuar policisë.